Sistemi arsimor, shumë kemi dëgjuar që t'ankohen që ditë të sotme, brezi nuk mëson, nuk merr vesh. Nëse, ky është gjithmonë diskutim që ka ekzistuar ndër breza, gjithmonë paraqyqohen brezat me njëri tjetrin. Dikur, për shembull, për të mësuar, mësuesi, përveç se ishte figurë shumë e rëndësishme, të jepte edhe një dorë. Se si ti mund të mësoje dhe ti në rastin më të mirë merri edhe rezultatet mira, por sot ka ndryshuar çdo gjë, është tjetër gjë fare. Sot ka ardhur koha ku nxënësi e ngre edhe më shumë zërin se sa mësuesi. Por çfarë mendojnë njerëzit, ha? Si gjithmonë, hajde, dal. Si të duket arsimi? Për pjesën online s'ka qenë fare fitimprurës. Bazën e ketë, qik teorike, po duhet më shumë praktik. Nuk është se kemi mësuar shumë. Duhet ndrohet sistemi dhe më. Për mendimin tim se ka vlet fare. Ti përshin zënësit që të mësojnë më shumë në shkollë, se nësa në shpi. Si gjithçka në ekonominë e tregut, sikur popularizohet edhe mësimi, del një elit që ka mundësi dhe nga familja të kontrollohet, të marrë një oritë më të mira, tekstet më të mira, dhe pjesa tjetër pastaj punëtor të shkolluar. Kështu e perceptoj unë. Sa e bukur punëtor të shkolluar. Është i rëndë, është i ngarkuar. Sistemi arsimor ka një larmi librash, kurse atëherë ishte një standard, ishte një libër dhe ishte në funksion të asaj politike të atij sistemi. Në fakt më shumë të mëson në interneti se s'ka mësuar shkolla online. A dy më e me interneti, më të lujmë. Po interneti. Mësojnë shumë gjëra që pasaj nuk i duan. Është mirë të mësosh përgjithsi, po pasaj të mësosh më shumë atë që ti ke qef, specializohesh. Unë them dhe këtë online-in të heqin, të vetëm të shkonit me një diplomat ju. Ashtu, ashtu dhe ishte e tjeshtë fare. Dalë, a? Po. Do të doje? Ta ka qeti, jo. A? Pse jo, po të ashtu pashkon së dorim shushu. Po ngelesh pyk! Më mirë atëherë apo tani? Pri ashtu anën ideologjike. Jo, atëherë ka qenë 100 herë më ndryshe. Atëherë ishte në funksion të një politike dhe ishin të planifikuara, kaq ekonomist, kaq mësues, kaq mjek, dhe ishin standard. Ndërsa për sot vetëm fakti që një abetare për një klasë të parë është në disa variante, nuk ka një unifikim të teksteve, më duket e tmerrshme. Tani ka më shumë informacion, i jepet më shumë mundësi, fëmia të jetë më i pavarur. Niveli arsimor nuk më duket i keq, por kjo mos unifikimi i teksteve shkollore është i pafalshëm. Ne vetëm mëson vështirat përzim fara të thjeshta. Po dikur kërcisë edhe. Po. Jo se ka qenë domosdoshme, por ndoshta dikush që bënte këtë gjë shfrytëzon ato konfidencialitetin që mund të kishte me prindit. Duhet një motivim ndryshe, ta bën mënyrën e mësimit se nuk mësojnë gjithë njësoj. Ka vend për përmirësim thua? Pa tjetër. Dhe gjithë kohës kërkon ndryshim e volim. Për jashto mundësive të pakta të bazës didaktike, nuk ishte ndoshta mjete, vuani për një vizore, për një raportor, për një kompas, por ana subjektive e pedagogve ishte e shkëlqyer, nuk ishte anësi, nuk ishte ato fenomenin e shëmtuar të pagesës e notës, e këto ishin të panjohura për ne. Në shkollën se nuk kam kesh, dhe më thëmë, po thjesht pjesa online në ka... në ka ullë fare. Ja, shë? Po jam e jeni brezë që nuk bëheni ju. Po pra, jemi të trashtë. Po nuk bëheni ju, e pas keni për të bërë në një njerëz ju. Hajde, ikë të shi, hajde, falem derit, pa që. Back in Bowie.